Dy konferenca shkencore kanë përmbyllur javën studentore në Universitetin Fanoli në Korçë. Perspektiva inovatore për edukimin dhe teknologjin ka qenë njëra prej konferencave ku 23 student paraqitën 19 punime shkencore, ndërsa është zhvilluar edhe konferenca e 4 studentore me titull Transformimi Digital në kohën e sfidave, e cila vjen në kuadër të ditës ndërkombëtare të telekomunikacionit dhe shoqërisë së informacionit. Tema bashkë e kësaj konference është inovacioni digital për zhvillimin e qëndrueshëm. Studentët kanë paraqitur rreth kësaj teme bosht rreth 23 punime, ku janë përfshirë 40 studentë, duke shfrytëzuar dhe atë punën në grup në pjesën e kërkimit shkencor dhe në pjesën e detyrave dhe projekteve të kursit që ata realizojnë gjatë orëve mësimore në auditor. Kemi kënaqësinë që të themi që këto bashkëpunime janë të suksesshme dhe çdo vit na japin atë kënaqësinë dhe motivimin për të shtuar konferencat të kësaj natyre dhe për të përfshirë sa më shumë studentë. Këtë vit kjo konferencë vjen në bashkëorganizim me Albanian University, Kolegji Beder, Kolegji Universitar për Biznes dhe Teknologji në Prishtinë dhe Instituti Kanadez i Teknologjisë.